Shqipëria është një vend i vështirë për investitorët, të cilët bëhen shpesh objekt i zhvatjes nga administrata apo grupet kriminale. Në këtë përfundim, del raporti i fundit i Departamentit Amerikan të Shtetit për klimën e biznesit, ku nënvizohet korrupsioni vazhdueshëm në sektorin publik dhe gjyqësor, prokurimet publike, ekonomia jo formale si dhe pastrimi i parave. Dashë me shqetësime dhe ndryshimet e shpeshta në legjislacionin fiskal dhe zbatimin e dobët të kontratave, si sfida të vazhdueshme për biznesin në Shqipëri, të cilat gjenden në kushte pa konkurrueshmërie në raport me tregun ndërkombëtar. Kjo sipas komunitetit të biznesit, i cili raporton se vale madhe e të ardhurave të palishme nga trafiku i drogës, kontrabanda apo evazioni fiskal, dëmton konkurrencën në treg, duke përfshirë këtu edhe atë që vjen nga investitorët e huaj, qoftë në infrastrukturë apo sektor të tjerë. Po ashtu edhe të drejtat e pronësisë vazhdojnë të paraqesin sfidë në Shqipëri sipas raportit, ndërsa është vështirë të merret një certifikat pronësie pa kontestuar. Në vijim, thuhet se Shqipëria vazhdon të ruaj qëndrueshmërinë e saj makroekonomike, pavarësisht tregoditjeve të njëpasnjëshme, siç ishin tërmeti i vitit 2019, pandemia COVID-19 dhe ndikimet ekonomike të agresionit rus në Ukrainë, por në vështirësi për shkak të mungesës së fuqisë punëtore. Ndër të tjera, treguesit e perceptimit të korrupsionit të organizatës Transparency International nënvizohet se në vitin 2023, Shqipëria renditej në vendin e 98 nga 180 vende, një përmirësim i lehtë nga viti 2022. Por ende mbrapa renditjes së saj më të mirë të vitit 2016, kur u rendite 83.